Parlamenti është strofulla e mbrojtjes së hajdutëve. Këta që janë pas shpinës sime, edhe këta të këtij krahu, janë të gjithë maska e lubisë dhe e Edi Ramës. Këta janë maska. Kurrë ndonjëherë, të dashur qytetarë, nuk keni patur në këtë sallë një grup njerëzish, të cilët shkelmojnë mbi interesat tuaja jetike për të mbrojtur, më falni, në pamje të parë vithet e Belindës, në të vërtetë Edi Ramën. Fjalorin, zoti Berisha, do t'ju ndërpritet fjala menjëherë. Uluni. Deputetë, ju lutem, zini vendet. Ju lutem, zini vendet. Nuk mund të lejojmë këtë lloj fjalori në këtë Parlament, të paktën sa jam unë kryetar i Kuvendit. Shumë faleminderit, uluni, zini vendet. Zini vendet. Ndërpritet fjala. Fjalën e ka zoti Taulant Balla, kryetar i grupit të Partisë Socialiste. Jo. Jo. Zoti kryetar i Kuvendit, zonja e zotërinj deputetë, së pari në emër të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, dua t'i bëj një thirrje Partisë Demokratike të distancohet nga dhuna e përsëritur në protestat e thirrura nga kjo parti. Çdo parti politike ka të drejtë legjitime të protestojë dhe kjo është e garantuar në Kushtetutë dhe në ligj, por çdo parti politike apo formacion që thirr një protestë mban përgjegjësi për mbarëvajtjen e këtyre protestave. Duket qartë që personat e përfshirë në aktet e dhunës janë persona të nxitur, të dyshuar të paguar për të kryer ato akte dhune. Kjo është çështja e parë dhe mendoj që Partia Demokratike, një anëtare e Partisë Popullore Europiane, duhet të distancohet nga këto akte dhune, ndërkohë që Kuvendi i Shqipërisë me urgjencë duhet të shprehet në mbrojtje të punonjësve të Policisë së Shtetit. T'i urojmë shërim të shpejtë punonjësve të Policisë së Shtetit dhe të kërkojmë nga prokuroria aplikimin e të gjitha atyre masave shtesë që kemi marrë në vitin 2019 dhe 2020 për paprekshmërinë e uniformës së Policisë së Shtetit. Mos harroni asnjëherë që punonjësit e Policisë së Shtetit kanë derdhur gjak dhe vënë në rrezik jetën e tyre në këto raste. E dyta, zoti kryetar i Kuvendit, për procedurë. Zoti Balla, qëndroni te procedura. Për procedurë, ishte propozim, zoti kryetar, dhe besoj që edhe ju duhet ta mbani shënim. Kuvendi i Shqipërisë duhet të shprehet për këtë çështje. Tjetra që kam. Zonja e zotërinj deputetë, popull shqiptar që na ndjek sot nga kjo seancë. Jemi sot në një seancë pak ditë nga një aktakuzë e turpshme e dhënë pusho moj ti pusho. Pusho moj ti pusho. Pusho se le nam. Ditën e hënë, ditën e hënë jemi njohur me një aktakuzë të turpshme në ngarkim të katër udhëheqësve të UÇK-së. 180 vjet bëj ti, a, se di unë për ku punon ti, po. 180 vjet burg janë kërkuar ndaj udhëheqësve të UÇK-së, një aktakuzë e padëgjuar, ndërkohë që për asnjërin, për asnjërin nga personat e marrë përgjegjës penal të ushtrisë serbe në Kosovë nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Vetëm për Ratko Mlladiç është kërkuar 40 vjet. Kërkesa për procedurë është: Kuvendi i Shqipërisë të ndërpresë punimet menjëherë, të ngarkojmë zotin Hasani dhe zotin Shehu në Komisionin e Politikës së Jashtme dhe të Ta përfundojë fjalën. Të përgatisim me urgjencë një deklaratë të Kuvendit të Shqipërisë, e cila duhet të gëzojë mbështetjen e të gjitha palëve në Kuvendin e Shqipërisë, për t'i bërë qartë Hagës dhe çdo aktori tjetër se Shqipëria dhe shqiptarët, populli shqiptar, nuk mund ta pranojnë një baltë të tillë të hedhur kundër një lufte çlirimtare, sikurse ka qenë ajo e popullit shqiptar të Kosovës dhe Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Kjo deklaratë e Kuvendit të Shqipërisë duhet të miratohet menjëherë. Dhe ti, që i ke shërbyer gjithë jetën tënde Serbisë, liroje atë foltore se le nam. Ndjesë, kemi kemi një propozim nga një nga kryetari i grupit të Partisë Socialiste për hartimin e deklaratës, që ngarkon dy dy deputetë nga dy krahët për shkrimin e saj. Ndjesë, ndjesë. E votojmë, e hedhim në votim propozimin dhe ndërkohë, nëse bie dakord, vazhdon puna, vazhdon seanca. Kush është dakord me hartimin e deklaratës? Ngarkohen dy deputetët, zoti Hasani dhe zoti dhe zoti Tritan Shehu. Do punojnë dhe do na sjellin deklaratën. Nëse do biem dakord, do ta miratojmë. Kush është kundër? Abstenim nuk ka, atëherë miratohet. Zoti Hasani dhe zoti Shehu të punojnë për deklaratën, ndërkohë ne vazhdojmë punimet. Fjalën për procedurë e ka kërkuar zoti Erald Kapri. Zoti kryetar, të lutem shumë, respektoni rregulloren e Kuvendit, duhet të respektojmë opozitën. Zini vendet dhe do ta marr fjalën për replikë, po jo me forcë në në Duhet të foltore. respektojmë Fjala nuk opozitën. merret me forcë në këtë parlament. Uluni në vend dhe do t'ju jap fjalën për replikë. Uluni në vend. Ndërkohë, fjalën për procedurë ka zoti Kapri. Ndjesë zoti Kapri. Zoti kryetar, unë nuk mund të vazhdoj kështu nëse ju nuk respektoni opozitën. Zoti kryetar, ju lutem, respektoni opozitën në këtë parlament dhe nuk mund të ketë seancë normale sa kohë ju nuk jepni dhe një fjalë për replikë. Duhet ta respektojmë këtë gjë, ju lutem. Edhe pastaj më digjni dhe mua të drejtën për procedurë këtu. Ndërkohë që doja të flisja për protestën e banorëve të Rrjollit dhe të Durrësit që kanë ardhur para parlamentit sot. të cilët kërkojnë respektimin e të drejtës së pronës, banorë shekullorë. Tani ju lutem respektoni parlamentin, respektoni dhe opozitën, se ne nuk mund të bëjmë seancë plenare në këto kushte. Komplet, komplet mungesë transparence. Tani e kërkoi zoti Berisha për procedurë, për replikë, jepjani ta marr unë për procedurë, të lutem shumë. Okej, kjo ishte fjala juaj për procedurë. Zonja Zhupa për procedurë. Zoti Berisha ka të drejtë ta marrë fjalën për replikë, pasi ju të uleni në vend, se nuk mund të merret fjala për replikë me zor, edhe me forcë. Zonja Zhupa, nuk e merrni. Zoti Bujar Leskaj, për procedurë. Shiko, po s'kam si ta marr dhe unë fjalën kur ju i ndërprisni fjalën kryetarit të opozitës. Le të vazhdojë doktor Berisha, pastaj të flasim dhe ne. Fjalën, po jo, nëse jo, jo kryetari, jo duke zaptuar foltoren, ju duhet ta duke liruar foltoren. Jo, jo, ju duhet ta jo, respektoni. Jo, dhe mbas asaj nuk merret fjala me forcë, nuk jemi këtu në dhe nuk dua të bëj krahasime me shtete të tjera. Dhe unë e kam për Kosovën fjalën time, po jepi fjalën doktor Berishës, pastaj do flas. Rregullin edhe zbatimin e rregullores në këtë Kuvend e bën kryetari i Kuvendit, jo një deputet, qoftë ky zoti Kapri, qoftë ky zoti Leskaj apo çdo deputet tjetër. Zoti Redi Muçi. Fjalën procedurë zoti Redi Muçi. Faleminderit zoti kryetar. Nuk mund të merret fjala në këto kushte. Uluni që të marrë fjalën zoti Berisha. Ulu në vend që të marrë fjalën. Zoti Muçi. Doja të sillja në vëmendjen e këtij Kuvendi se seanca e sotme ka nisur me protestën e tre grupimeve të ndryshme sociale: grupimin e banorëve të Rrjollit, të cilëve po u grabitet prona, grupimin e banorëve të Durrësit të lagjes së Kalasë, të cilëve po u shkatërrohen shtëpitë dhe po nxirren jashtë, dhe grupimin e ish-minatorëve, që, si gjithmonë, janë aty për të protestuar për statusin e minatorit. Tani, përfaqësues të këtyre tri grupimeve kërkojnë që të jenë të pranishëm në këtë seancë, të marrin pjesë dhe të shprehin qëndrimin e tyre, sepse nuk ka ndodhur kurrë më parë në historinë 35-vjeçare të pluralizmit politik që një qeveri të jetë kaq e delegjitimuar nga skandalet korruptive dhe njëkohësisht të jetë kaq e dhunshme me qytetarët e thjeshtë. Sa më shumë zhyteni në korrupsion, sa më shumë luftoni sistemin e drejtësisë, aq më të pamëshirshëm bëheni me qytetarët e thjeshtë. Unë kam një sugjerim për ju: në qoftë se nuk ju tremb molotovi, sugjeroj që të keni kujdes dhe të ruheni nga urrejtja e popullit. Prandaj, për procedurë, sugjerimi dhe propozimi im është që, në emër të dinjitetit, ta nisim këtë seancë me dorëheqjen e qeverisë suaj dhe të dilni aty jashtë të kërkoni falje për këtë që i keni bërë këtij vendi dhe të ftoni përfaqësuesit e grupimeve sociale të vijnë këtu dhe të shprehin qëndrimin e tyre. Faleminderit! Atëherë, 5 minuta pushim, derisa të rivendoset rendi në sallë. 5 minuta pushim. Faleminderit! Kryetarët e grupeve.